Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, le të kujtojmë Memorial Day, Bitë shqiptar të Amerikës. Në fundin e çdo maji, kur Amerika hyn në pragun e verës dhe qielli mbushet me flamuj që valviten mbi qytete, fusha dhe varreza ushtarake, vjen një ditë që hesht më shumë se sa flet. Memorial Day nuk është vetëm një festë kombëtare amerikane, është një liturgji kujtese, një çast kur kombi më i fuqishëm i botës përullet para të rënëve të vet, para atyre që nuk u kthyen më nga luftrat e historisë. Në Arlington, mbi kodrat e bardha të varrezave ushtarake, mira flamuj të vegjël vendosen pranë çdo guri mermeri. Era lëviz ngadalë mbi emra që dikur ishin djem, bija, baballar, student, emigrant, ndërrimtar. Disa prej tyre mbanin mbiemra anglez, irlandez, italian, por mes atyre emrave ka dhe mbiemra shqiptar. Emra që kanë ardhur nga Korça, Gjirokastra, nga Malësia e Madhe, nga Kosova, nga Çamëria, Ulqinjet e Tova. Emra njerëzish që e gjetën Amerikën si stre dhe më pas mbrojtën atë me të drejtën e tyre, me jetën e tyre. Memorial Day është dita kur Amerika kujton bitë e saj të rënë. Po për shqiptarët e Amerikës kjo ditë ka një honë edhe më të thellë. Ajo prek kujtesën e emigrimit, mallin për lirinë, dhimbjen e luftës dhe mirënjohjen ndaj një vendi që për shumë shqiptar u bë dhe ujë dytë. Historia e shqiptarëve në Amerikë nuk është vetëm histori fabrikash, restorantesh, biznesesh, apo sakrificash emigracioni, është dhe histori uniformash ushtarake, histori betejash dhe varresh të mbuluara me flamurin amerikan, kur shqiptarët e parë mbritën në brigjet amerikane në fillim të shekullit të 20, ata sillnin me vete plagët e perandorisë osmane, varfërinë e Ballkanit dhe ëndrrën për liri. Amerika për ta nuk ishte vetëm tokë pune, ishte premtim, dhe shumë prej tyre besuan se ky premtim duhet mbrojtur. Prandaj kur Amerika thërriti bitë e saj në luftë, shqiptarët nuk qëndruan më njanë. Në luftën e parë botërore, shqiptarët emigrantë veshën uniformën amerikane dhe shkuan në frontet e Francës. Mes tyre përmendet Sortir Noke, një nga shqiptarët e parë që shërbeu në flamurin amerikan. Ishin burra që kishin ardhur nga një kombi vogël pa shtet konsoliduar, po që në Amerikë gjetën një ideal më të madh, lirinë. Më vonë erdhi lufta e dytë botërore, lufta që ndryshoi botën. Shqiptaro-amerikanët luftuan në Evropë, në paqësor, në qeli, në qellë, në det. Disa nuk u kthyen më. Gjorgji Josifi ranë në Normandi, në tokën ku aleatët shkruan një nga kapitujt më dramatik të historisë moderne. Të tjerë si Spiro Costa, Lambi Qiriazi, kolonel Lazar Papen, u dalluan për trimëri dhe sakrificë. Historiani Viron Prodani ka dokumentuar afro 5.000 shqiptarë që shërbyen në luftën e parë botërore dhe mijëra të tjerë në luftën e dytë botërore. Këto shifra janë më shumë se statistika. Janë dëshmi se shqiptarët nuk ishin vetëm spektatorë të historisë amerikane. Ata qenë pjesë e saj me gjakun dhe jetën e tyre. Fanoli që e njihte shpirtin e emigrantit shqiptar më mirë se kushdo. Thoshte se shqiptarët i kishin Amerikës një borxh të madh moral për mbështetje ndaj Shqipërisë, dhe shumë shqiptarë e paguan këtë borxh me shërbim ushtarak. Por historia nuk ndaloi aty. Nga Korea në Vietnam, nga lufta e gjirit në Afganistan dhe në Irak, breza të rinj shqiptaro-amerikanësh vazhduan traditën e uniformës amerikane. Në fotografitë familjare të komuniteteve shqiptare në Detroit, Bronx, Boston e Connecticut, shpesh sheh një djalë të ri me uniformë ushtarake amerikane dhe pranë tij një flamur kuqezi. Dy identitete që nuk përplasen, por bashkëtojnë me krenari. Pas 11 shtatorit, kjo lidhje u bë dhe më emocionale. Sulme terroriste mbi kullat binjake prekën drejt për drejt komunitetin shqiptar, mes viktimave ishin dhe shqiptaro-amerikanë si Rok Camaj, Simon Tetvukaj, Mon John Balaj. Ata nuk ranë në një fushë beteje tradicionale, por një pjesë e tragjedisë që ndryshoi historinë moderne amerikane. Dhe pas atij mëngjesit të errët shtatori, shumë të rinj shqiptar vendosën tynin në ushtrinë amerikane. Por ta ishte një akt patriotizmi, por dhe një mirënjohje ndaj vendit që kishte shprehur dhe kishte shpëtuar Kosovën nga shfarosja në vitin 1999. Në Afganistan dhe Irak shërbyen qindra shqiptaro-amerikanë. Disa prej tyre humbën jetën. Emra si Ervin Dervishi apo Gentian Marku mbeten dhe sot pjesë e kujtesës së heshtur në Memorial Day. Ata ishin bie emigrantësh shqiptar, por ansi ushtar amerikan. Kjo është madhështia dhe tragjedia e emigracionit.
të lindësh në kujtesën e një dheu dhe të vdesësh duke mbrojtur një tjetër. Në shumë komunitete shqiptare të Amerikës, Memorial Day nuk është një ditë abstrakte kalendarike, është një kujtim personal. Ka familje shqiptare që kanë fotografi të djemve të tyre me medalje ushtarake, ka nëna që kanë marrë telegramin e zi të ushtrisë amerikane, ka veteranë që ende mbajnë plagët e Vietnamit apo Irakut. Në paradat e Memorial Day në New York, Michigan apo Connecticut, shqiptarët marshojnë me flamurin amerikanë njërën dorë dhe atë shqiptar në tjetrin. Dhe kjo pamje përmbledh historinë e tyre më të mirë se çdo fjalim politik, sepse shqiptarët e Amerikës e kuptojnë ndoshta më mirë se shumë të tjerë çmimin e lirisë. Ata kanë ardhur nga troje ku liria është mohuar, ku diktaturat kanë burgosur mendimin, ku luftrat kanë djegur shtëpi e kanë ndarë familje. Kanë parë komunizmin, spastrimin etnik, emigrimin e dimshëm. Dhe për këtë arsye, Amerika për ta nuk ka qenë vetëm një superfuqi, ka qenë ideja e shpëtimit. Ndoshta prandaj flamuri amerikan në valvitet ende me aq dashuri në trojet shqiptare. Ndoshta prandaj në Kosovë ka rrugë me emrin e presidentëve amerikan dhe statuja kushtuar miqësisë me SBA-n. Për shqiptarët, Amerika nuk ishte thjesht një aleat diplomatik, ishte simboli i lirisë. Dhe Memorial Day është dita kur kjo mirënjohja bëhet më e ndjeshme, sepse në heshtjen e kësaj dite dëgjohen edhe emra shqiptar. Ndoshta jo gjithmonë të shkruar në tekstet të mëdha të historisë, ndoshta jo gjithmonë të njohur nga publiku i gjerë, por të gdhendur në kujtesën e diasporës shqiptare. Një kurvari në Arlington mund të mbajë një mjemër shqiptar, një fotografi e vjetër në bronz mund të tregojë një ushtar të ri me sy nga Ballkani dhe uniformë amerikane, një nënë shqiptare në Detroit mund të ndezë një qiri për të birin që nuk u kthye më nga lufta. Këto janë historitë e heshtura të Memorial Day dhe ndoshta pikërisht aty qëndron dhe madhështia e kësaj dite, jo tek paradat apo ceremonitë zyrtare, por tek kujtimi njerëzor, tek fakti se liria amerikane është mbrojtur nga njerëz të ardhur nga çdo cep i botës, edhe nga shqiptarë që dikur zbarkuan në Amerikë vetëm me një valixhe, me një ëndër dhe një shpresë. Sot, ndërsa Amerika ul kokën përpara të rëndëve të saj, dhe komuniteti shqiptaro-amerikan përkulet me respekt, sepse në historinë e madhe amerikane, shqiptarët kanë lënë gjurmën e tyre të besnikërisë, sakrificës dhe nderit. Dhe ndërsa flamit lëkunden mbi varret e bardha të ushtarëve, duket sikur historia përshpërit një të vërtetë të thjeshtë. Liria amerikane është mbrojtur edhe nga bij shqiptarësh, në përkujtim të rënëve në këtë Memorial Day.